Persona kanë humbur jetën vetëm pak ditë pasi kanë marrë dozën e vaksinës kineze. Bëhet fjalë për dy të moshuar të moshës 74 dhe 88 vjeç. Pikërisht për këtë çështje do të flasim tani me kolegen tonë Ornela Joti. Ornela, atëherë sipas ekspertëve, cilat janë shkaqet e vdekjes së dy të moshuarve dhe çfarë thon pikërisht ata? Kristi, në ditën e 5 të vaksinimit masiv të të moshuarve, Instituti i Shëndetit Publik ka konfirmuar dy humbje jete tek dy të moshuar, një 74 vjeçare nga Berati, e cila ka humbur jetën dy ditë pasi ka marrë vaksinën Sinovac, vaksinën kineze. Mësohet se e moshuara kishte probleme të hipertensionit, por shkaki i humbjes së jetës ka qenë trompoza, dhe një 88 vjeçar nga Tirana, i cili ka humbur jetën një ditë pasi ka marrë vaksinën vaksinën kineze Sinovac, ndërkohë që ka humbur jetën pas një pamjaftueshmërie, le themi, të frymarrjes, probleme me mushkrit, siç e cilësojnë edhe ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik. E pyetur nga dy CNN, shefja për sëmundjet epidemiologjike në Institutin e Shëndetit Publik, zonja Silva Bino, deklaron dhe konfirmon që vdekjet e dy të moshuarve nuk ka ndodhur për shkak të vaksinës, pasi si pasaj, jo çdo humbje jete që ndodh pas vaksinimit, ka shkak vaksinën, konkretisht vaksinën kineze, apo dhe vaksinat e tjera. Por gjithsesi, Kristi, le të ndjekim një pjesë të intervistës së dhënë vetëm pak minuta më parë nga zonja Silva Bino për A2CNN. Po them, humbjet e jetës fatkeqësisht kanë ndodhur, por vaksinat të mbrojnë ndaj Covidit, nuk të mbrojnë ndaj aksidenteve apo smundjeve të tjera. Ajo që ka duhet të them është që procesi vaksinimit po ecën jashtëzakonisht mirë, janë kryer mbi 65.000 vaksinime deri më tani brenda javës, që ka te kaluar edhe pritshmërinë e numrit të vaksinimeve që kryen në ditë sipas parashikimeve tona, sepse po kryen vaksinime me vaksinën Sinovac, CoronaVac të kompanisë Sinovac, me vaksinën Gamvac, me vaksinën Pfizer dhe me vaksinën AstraZeneca. Në bazë të analizës së të dhënave, vërehet që ndodhitë e ndodhura nuk kanë lidhje me vaksinimin. Dhe në fakt mbetet për të parë se si do tjetë qasja tani më e qytetarve, Ornela, pas këtyre dy rasteve, me gjitha të pavarësisht, blokimit të AstraZeneca-s nga disa vende në Evropë dhe përtej, në Shqipëri vjojnë të vaksinojnë qytetarët. Cila kategorie kishte radhën sot? Në fakt, Kristi, ndoshta edhe për t'i paraprirë kësaj pyetje, Silva Bino, e pyetur nga 2CNN, deklaroi që pavarësisht ngjarjeve të regjistruara në ditën e 5, le të themi, të vaksinimit të fushatës ndaj të moshuarve, nuk do të ketë ndërprerje si pasaj të vaksinimit as me vaksinën kineze dhe as me tre tipet e tjera të vaksinës që po aplikojnë në vend, Pfizer, AstraZeneca dhe Sputnik 5. Ndërkohë, me AstraZeneca-n vijojnë të vaksinojnë mësuesit, pedagogët dhe ditën e sotme kanë qenë edhe punonjësit e gardës. Pak më herët, A2CNN ka qenë ambientet e stadiumit Arena Kombëtare, ku kjo kategori, të cilët deklaruan që nuk kanë asnjë lloj hezitimi dhe as frike për të kryer këtë vaksinë, madje deklaruan që më shumë janë të friksuar nëse do të kalojnë COVID-19-ën se sa pasojat e kësaj vaksine. Le të ndjekim ato çka kemi përgatitur në lidhje me vaksinimin që kemi ndjekur në stadiumin Arena Kombëtare. Shqipëria vion vaksinimin me AstraZeneca-n, pavarësisht vendimit të disa shteteve europiane dhe përtej kontinentit për të bllokuar aplikimin e saj nën moshat 60 vjeç. Në stadiumin Arena Kombëtare mbi 1000 vaksinime po kryen çdo ditë tek mësuesit, edukatorët dhe pedagogët. Pavarësisht moshës së tyre, ata thonë se nuk kanë hezituar për të marrë AstraZeneca-n. Kam hulumtuar dhe kam bërë konsulta me mjekët që më kanë ndjekur edhe gjatë kohës që kalova Covidin, dhe vendosëm që kjo është një mundësi e mirë dhe një zgjidhje për situatën. Patët probleme? Hezitime, frikë? Jo, asnjë gjë. Edhe përfaqësues të drejtësisë kanë marrë dozën e parë të AstraZeneca-s si pjesë e stafeve akademike. Ata kërkojnë që vaksinimi të shtrihet sa më shpejt në radhë të gjyqtarëve, prokurorëve dhe avokatëve.
të gjithë personat e drejtësisë, avokat, gjyqtar, prokuror, oficer të policisë gjyqësore që janë në kontakt, pse jo dhe të paraburgosit dhe të burgosit, të fillojnë urgjentisht të trajtohen me vaksinë, sepse jemi janë shumë të prekur. Ju bëtë AstraZeneca-n, për këtë ka diskutime, keni frikë? Frikë, i kam vetëm zotin lartë. Unë nuk jam mjek, po nga përvoja e të sore që kam, në gjdo medikament ka efekta në sore, edhe fatale. Kështu që kështu i bie që ne të mos marrim asnjë medikament. Kështu edhe vaksina sipas mendimit tim, shumë modest, nuk jam i fushës, është e njëjta gjë. Nuk kam asnjë lloj hezitimi. Pas mësuesve dhe pedagogëve, AstraZeneca po aplikohet tek punonjësit e gardës së Republikës, ndërsa në krahun tjetër të stadiumit Arena vijohet me vaksinimin e të moshuarve mbi 70 vjeç, të cilët po marrin dozën e parë të kineze Sinovac. Nga fillimi i fushatës kanë marrë vaksinën anti-Covid mbi 138.000 persona. Ornela Joti, unë të falenderoj për të rejat më të fundit dhe pasqyrimin që po i bën këtij procesi dita ditës.